Luis Eli arrin rekordin e shumë pritur brenda 48 orëve, plot 1 milion klikime, kënga e tij më e fundit, Kthe. Luis Eli ka publikuar këngën e tij më të re dhe e cila është përqafuar shumë nga publiku, pëlqyer dhe pa diskutim mund të themi që është një ndër hitet, e cila për vetëm 48 orë ka arritur të ketë plot 1 milion klikime në kanalin e tij zyrtar të YouTube. Pritet që kënga të vazhdoj të dëgjohet dhe të pëlqejë shumë nga publiku i cili e ka dhuruar që në momentet e para të daljes. Kënga është bërë mjaft virale dhe në rrjetet sociale ku dihet tashmë që suksesi i radhës për Luis Elin është i jashtëzakonshëm me këngën e tij më të fundit.